FIFA ka gjobitur Federatën Shqiptare të Futbollit pas sjelljeve diskriminuese të tifozëve shqiptar gjatë ndeshjes me Andorrën e vlefshme për kualifikueset e botërorit 2026. Komisioni disiplinor i Qeverisë së Futbollit Botëror ka vendosur ta gjobisë me 20.000 franga zvicerane Federatën Shqiptare, si edhe me mbylljen e të paktën 20% të stadiumit në ndeshjen e radhës të Shqipërisë. Sipas njoftimit nga Federata, ky vendim do të ketë prioritet tribunat pas sportave. Kuqezinjt rikthehen në fushë në datën 7 qershor që do të luajnë me Serbinë në arenën kombëtare në sfidën e vlefshme për eliminatoret e botërorit 2026. FIFA ka gjobitur Federatën Shqiptare të Futbollit pas sjelljes diskriminuese të tifozëve shqiptar gjatë ndeshjes kualifikuese për botërorin 2026 ndaj Andorrës e zhvilluar në stadiumin Arena Kombëtare më 24 mars 2025. Komisioni disiplinor i FIFA-s e konsideron të papranueshme sjelljen e tifozëve dhe ka vendosur një gjobë prej 20.000 frangash zvicerane ndaj Federatës, si edhe mbylljen e të paktën 20% të stadiumit në ndeshjen e radhës të Shqipërisë, në kompeticionet e FIFA-s me prioritet në tribunat pas sportave. Sipas vendimit të dhënë nga FIFA, ky 20% mund të mbushet me grupe të komunitetit ose organizata kundër diskriminimit me miratim paraprak nga Qeveria Botërore e Futbollit. Gjithashtu brenda 6 muajve Federata duhet të hartojë dhe të paraqesë një plan të përmirësuar kundër diskriminimit që duhet të miratohet nga FIFA. Federata u bën thirrje tifozëve që të vazhdojnë të mbështesin kombëtaren duke krijuar një atmosferë të ngrohtë dhe pozitive dhe i fton të tregojnë qytetari dhe respekt përmes sjelljes korrekte ndaj ekipit kundërshtar për të shmangur çdo situatë që mund të dëmtojë ekipin kombëtar. Federata mbetet në pritje të udhëzimeve të FIFA-s për mënyrën e zbatimit të vendimit, njofton Federata.